mos e gënje fëmin. Muhamedi a.s. ka folur për sigurinë emocionale të fëmisë qysh para më shumë se 1400 viteve, por të cilën çështje psikologjia vetëm se e ka vërtetuar sot. Një grua e thiri fëmin e saj dhe i tha: "Eja se dua të jap diçka." Muhamedi a.s. e pyeti: "Çfarë do të japësh?" Ajo i tha: "Një hurmë." Dhe Muhamedi a.s. i tha: "Po të mos i jepje asgjë, do të shkruhej gënjeshtër." Pra mendoni sa e thellë është kjo, sepse fëmia mundet me harru hurmën, por asnjëherë nuk e harron ndjenjen që krijohet nga fjala e prindit e cila nuk përputhet me realitetin. Sot Organizata Botërore e Shëndetësisë flet për diçka që quhet responsive caregiving, që do të thotë prindi me qenë emocionalisht i përgjegjshëm, i sinqert dhe konsistent ndaj fëmisë, sepse siguria emocionale e fëmisë ndërtohet pikërisht në këto momentet e vogla të përditshme. Kur prindi e mban fjalën, fëmia nuk e mëson vetëm një sjellje. Ai mëson se jam i sigurt, mund t'i besoj këtij person. Bota nuk po më mashtron. Ky hadith i thën para më shumë se 1400 vitesh, po përputhet shumë mirë me studimet që janë bërë sot. Prandaj, çdo fjalë që i themi fëmijës sot është themeli i sigurisë së tij nesër.